Tu ardhë sot në shpi, e pash se sa e ronë mu ka bu qonta edhe që një kohë, me thonë, veç kom shti sene edhe nuk i kom hjek. So, sot po e vaj what's in my bag. Nuk është diçka që i maj çdo ditë, po veç nuk e kom qelë qontën që një javë me i hjek sene që nuk më duhet. E po ju tregoj se çka mundemi me gjetë. Okej, ja nisëm. First of all, pi seneve të mdhoja ja nisëm. My notebook. Dio. Dio. Kuleta. Një Tyler Hot. Që jam konë e smut para 2 mujve, para një muj, edhe nuk e di pse e maj gjithë me veti, po do të thënë se atë qika që e maj gjithë me veti, sa edhe më duhet, ama nuk e di, kam ka hit, ka i hote. Edhe qëto pills. Qëto krit bashkë i kom morë, se kom menu që kam whatever, I don't know pse. Hand cream, qëto ma ka jap një shoqe dhurat. Shumë cute. Më falni se kur t'jam vetë tutna me prej zhurmës ma të vogël. Shumë cute. Okej, vazhdojna. Parfyme. Një. Se dhe një e kam e di. Që ke? Që mu ka harxhu gati. Dy. Hand cream. Që kjo, qëta e kom majt, qëta e maj vet, se ma ka jap një shoqe. Pallomat e lagta. Syzat. Sajt. Sticky notes. Një deo tjetër. Vazhdojna. Qa më ka mbet tjetër? Një kimik, dy kim... Jo, ky lapsi buzëve. Një kimik, një lapsi buzëve. Okej. Një telefon. Dy telefon. Jo, ky telefon është veç për foto. Jo që i bëm foto tash kur tash të mira, po... Veç për foto, vetëm shumë cute. Whatever. Begje. Mikrofonas, këto numërohen 3. Një, po menaj, këto trijat numërohen një. Një shkoj. Okej. E kam pudrën. E kam edhe pudrën tjetër. Kam edhe powder puffs. Po, e di që po do këtë tepër jo higjienike që jam të i maj shtu, amo veç jam kom për ngut edhe veç i kom shti. S'është arsyetim, më falni e di, po, nështë të fort. A, që të vot, i kam ble, amo nuk i kam vënu alo, kështu më kam nejtë në qonë prit që kur i kam ble, tepër cute. So cute. Tash faturat që i marr, edhe veç nuk i përdori fort. Nuk i përdori, normal që nuk është i përdori, po edhe ne. Okej. Që kjo, nuk e di as që shka përfundu, as pse mu ka dasht, as çka o të bon qanë teme, po... Nuk e di. Ne, edhe që kjo vlen njëjtë edhe për këta, në gjithë. Një concealer, një lip eyeliner, një lip balm. Edhe një brush. Gum. Okej. Vazhdo. Tash, një kemi edhe. Të kam i numëru shkrepzat. Një, very beautiful. Dy, very ugly. Tre, very bright. Katër, very old. Pesë, very basic. The winner. Një kësë me i krej vetlat. Edhe pare. Ajde i numërojna. Okej. 10 cent, 20, 30, 40, 60, 85, 2 euro, 2 euro 85, edhe që 2 50, 3 euro 85. Urime. Komenti me mas shumë të like i fiton 3 euro 85 cent. Faleminderit, bye. Thank you for watching.